Këto ishin akuzat ardhura sot nga selia e Partisë Demokratike, ndërkohë Julti ndoqe edhe komunikimet e përbashkëta të SPAK-ut, po edhe të autoriteteve italiane mbi këtë operacion. Duke ju referuar që hetimi prek edhe 2016-ën, personat e vënë në arrest, u tha që janë prerë 28 urdhër arreste, por 18 janë paraqitur në gjykatë dhe teleshikuesi naiv do pyeste po për 10 të tjera ku janë, ndërkohë që u fol për 38 edhe për shkak të dy operacioneve të mëparshme. Po faktikisht operacioni është për të përshëndetur, sepse është i shtrirë në kohë, nuk është operacion që nisi sot dhe mbaroi të nesërmen. Ky është një operacion i shtrirë në kohë që nga viti 2016. Një pjesë e personave janë të arrestuar, pasi janë dhe dy operacione tjera, kjo vlen për të përmendur, dy operacione tjera derisa të mbërrinim tek Shpirti, operacioni Shpirti. Ajo që faktikisht ajo që më bën përshtypje është se janë katër dëshmitarë, pra katër bashkëpunëtorë të drejtësisë dhe për mendimin tim faktikisht këtu është bërë një histori gati dhe ndonjëherë qesharake me bashkëpunëtorët e drejtësisë. Në ç'kuptim? Se kemi parë të proceset ndryshme që bashkëpunëtorët e drejtësisë akuzojnë një palë ose x person dhe më pas kujtohen dhe thonë, o jo, nuk e akuzoj. Por, dhe kjo ngre hije dyshimit pak të në mendimin tim, ne kemi pasur jo më larkë se dje dhe një person i cili është situar nga media si bashkëpunëtori i drejtësisë i cili vuan dënimin në një burgë të Italisë, ai vetë ka komunikuar dhe ka thënë që unë nuk jam bashkëpunëtori i drejtësisë. Tani, kjo historia me bashkëpunëtorët e drejtësisë më duket pak e rrezikshme, mund të them, sepse presupozohet që prokuroria ose policia të ketë provat pakundërshtueshme për të çuar 38 persona. Nuk ka rëndësi se sa persona janë, 28, 38, 28 urdhër arreste, 10 janë arrestuar për gjatë viteve, por e rëndësishme është që provat të jenë të pakundërshtueshme në mënyrë që edhe ajo që tha Koli të shkojnë në gjykatë dhe të dënohen. Por në një kohë që ne kemi operacionin Shpirti, i cili zhvillohet në Shqipëri dhe më së shumti policia dhe prokuroria SPAK ka sekuestruar asete si pasaj kriminale, asetet janë shoqëri tregtare, por edhe ndërtesat ndryshme kryesisht e investuara në hoteleri dhe turizm, por nga ana tjetër, edhe nga pamjet që ka servirur vetë policia, kemi vetëm një pistolet të sekuestruar dhe rreth 60.000 euro të sekuestruar. Unë nuk e di nëse i gjithë ky operacion do të përfundoj me dënimin e të gjithë personave, por kam hijet e mia dyshimit sa i përket bashkëpunëtorëve të drejtësisë. Për mos përmendur më pas faktin se janë dhe dy ish shoqëruesit e ish ministrit brendshëm. Dy ish shoqëruesit e ish ministrit brendshëm për mua do të thotë shumë që përfshihen në trafik droge në një kohë në vitin 2016 kur edhe ish ministri i brendshëm akuzohej për lehtësim në trafikun e drogës të personave që kishte njohje dhe mendoj se ata duhet të jenë dy persona të cilët duhet përgjigjen para drejtësisë, minimalisht duhet merren pyetje. Nuk e di edhe nëse këta dy persona, mandi mund t'a shpjegoj më shumë, janë dalë dhe këta emra nga bashkëpunëtorët e drejtësisë, sepse nëse të gjithë këto operacion e pas kanë bërë bashkëpunëtorët e drejtësisë, për mendimin tim do të përfundoj me 3 ose 4 persona të arrestuar, vetëm kaq.